Përshëndetje të nderuar shikues, jeni me lajmet e mbrëmjes dhe këta janë titujt kryesor. Shëbaja bëja thonë se janë në një linjë për të ardhmën e Ballkanit, kryeministri Kurti ka përmendur mundësinë edhe të pjesëmarrjes me të njëjtin panel me presidentin Vučić. Nesër nisën mbledhja në shkrimeve për shkarkimin e kryetarëve të Mitrovicës së Veriut dhe Lepo Savicit. Afati i mbledhjes së nënshkrimeve përfundon më 22 janar. Kryediplomati shqiptar i kërkon Serbisë që të ndalojë dërgimin e ushtrisë te kufiri i Kosovës e për Gërvallën, mungesa e ndëshkimit të Serbisë bart rrezikun e përsëritjes së sulmit. Policia përjashton motivet etnike të shpërthimit në Veri, thot se ka identifikuar dy persona në lidhje me shpërthimin e granatës në Mitrovicën e Veriut. Ka pak shpresa për rënje të çmimit të energjisë elektrike këtë vit. Kosova importoi më shumë se sa parashije i shkaku i remonteve defekteve në bloqet e termocentraleve të Kekut. Takime në marginat të forumit ekonomik në Davos të Zvicrës janë zhvilluar të martën. Nga diskutime... E në vazhdim të jekim lajmet.